Një njërë e rëndë ka ndollur të hënë në fshatin bajzë të malësisë së madhe, ku një shteta se moshës 27 vjeqare zhjetur e pajet në banesën e saj. Viktima o identifikua si Violeta Guraj, dërsa në trupin e saj forcat e policisë konstatuan shenja dhume, pasi e gjetën të pajet brënda banesës. Si pas burimeve të grupit hetimor, përve shenjave të dhunës, 27 vjeqarja kishtë gjithashtu një të prerë në piesën e fytit. Trupi u dërgua në morgun e spitalit rajonal të shkodrës për ekspertizë më të specializuar me qëllim përcaktimin e shkaku të humbje së jetës. Dë janë pistat ku është përshëndruar puna a grupit të timor, ajo e vrasis nga personat të tjerë ose edhe një sfund të jetës pasi viktima vuante nga depresioni dhe prej është mërë kurim. Ka qënë vetë djali 27 vjeqarës që ka njëftuar policin pasi prej tre ditësh nuk ishte komunikuar me nënën e ti e cila nuk i përgjigjej në telefonë. Denoncimi u bëmë brëmjene se djeles rektorës 0030 minuta në polici dhe mëngjesje në sëhënës, kur efektivet hapën me forcë portën e Banesës, e kanë gjetur pajet gruan 27 vjeqare. Fshinjete sa i kanë pohuar për para forcave të polici se gruaja vuante nga depresioni dhe se 7 vite më parë kishtë të humur bashqortin, a jo jeton të në kushtet vështira ekonomike dhe prej disa vitesh Banesa nuk furnizoj me energje elektrike. Në ndretimin e prokurorisë vjen puna për zbardhe në plot të rëthanave të nxarjes, ku në pyetje do të merën të afrëm të saj vetë djali viktimës, por dhe vshinjet të cilët kanë parë për herë të fundit 27 vjeqaren.